Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar vëllezër besimtar, falja nuk është dobësi, edhe pse disa prej njerëzve e shohin këtë se kjo është dobësi. E ka fal shkaku se është frigu, e ka fal shkaku se është i dopt, jo i fortë i fal. Po mos kishte qenë i forti me fal, atëherë Allahu Azza wa Jall të gjithë njerëzit i kishte dënu, po asnjëri nuk e kishte fal. Edhe për atyre që e ka fal, ka qenë Ademi alayhis salam. Kur bëri mëkat, kërkoi falje te Allahu Azza wa Jall, Allahu ja fali gjunahin që kishte bërë Ademi alayhis salam. Andaj asesi mos mendo se falja është poshtrim apo është nënçmim. Mirë po, falja është burni. Ai që fal tregon burni ndaj atij që ka gabu, sepse tek e fundit ne jemi të gjithë robë të Allahut dhe të gjithë gabojmë dhe të gjithë duhet të kërkojmë falje të Allahu Azza wa Jall dhe të gjithë duhet ta falim njëri tjetrin, t'ja bëjmë halal njëri tjetrit derisa ta takojmë Allahun Azza wa Jall. Elusim Allahun që përfundimi jon të jetë përfundimi mirë.